Sa është e mundshme që të ketë zgjedhje më peskorik, kur numri të infektuarve me COVID-19 është gjithnjë në rritje. BD-ja mbështet këtë datë për zgjedhje, por Blerim Pexheti nga kjo parti mbrëm në Klik Plus, tha se në këtë afat do të ketë zgjedhje nëse plotësohen kushtet, pa rrezikuar shëndetin. Nëse vlerësimi i komisionit do të jetë që mund të mbahen, për ne është e pranueshme që të ketë zgjedhje. Por, për herë tham, mbi të gjitha, përparësi ipet shëndetit të qytetarëve të Republikës Maqedonisë Veriut. Partnerët Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa si data kanë propozuar 19 ose 26 korrikun. Arben Taravari nga ASH pohon se këtë verë duhet të ketë zgjedhje, por jo nëse numri i të infektuarve është i lartë. Për të thënë se situata është stabile, na duhen minimum 14 ditë që prej numrit të përgjithshëm të testuarve pozitiv të jenë ndër 5%. Në qoftë se e kemi këtë situatë, e bisedojmë dhe shkojmë zgjedhje. Në qoftë se nuk e kemi këtë situatë, mendoj se është e pamoralshme të organizohen zgjedhje dhe në atë të ketë dalshmëri të njerëzve të jetë shumë e vogël. Nuk do jetë legjitime cila do të qoftë parti që fiton ato zgjedhje. I pyetur konkretisht për peskorrikun si datë, nëse plotësohen kushtet që Taravari i përmendi, ai tha se janë të hapur të bisedojnë edhe për këtë datë, me qëllim arritjen e konsensusit. Kujtojmë se deri më tani opozitarja VMRO-DPMN ka kundërshtuar fort mbajtjen e zgjedhjeve më peskorik, duke vlerësuar se gjendja me koronavirusin është alarmante. Nga ana tjetër, LSDM e ka dhënë peskorikun si datën e fundit për mbajtjen e zgjedhjeve, duke thënë se shteti i duhen institucione funksionale, ndërsa kanë shtuar se në vjeshtë gjendja mund të përkeqësohet edhe më shumë. Ditë më parë, zëdhënësi i BDI-s Bujar Osmani tha për Televizion 21 se peskoriku është data e vetme për zgjedhje këtë verë, e nëse nuk mbahen më datë 5, mbeten për në vjeshtë.